Ju njohim me titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme, e mërkur 17 dhjetor 2025. Gazeta Panorama mban titullin kryesor Abuzimi me tenderat, SPA kërkon arrestimin e Ballukut, 7 akuza të reja. Kryeministri do të përgatitemi për një qëndrim të drejtë, kërkesa e SPAK hapat e kuvendit për heqjen e imunitetit të Ballukut kur mblidhet Këshilli. Tenderat SPAK godet grupin e strukturuar kriminal në Aksh, arrest shtëpie për drejtoreshën dhe 8 masa sigurie për zyrtarët. Kredit e buta, zgjendet banesë si ta shtyni afatin pa humbur përfitimin. Kompensimet. Pronarët që përfitojnë nga fondi 166 milion lekë. Libri i Bundos, Brenga e babait, një roman për baballarët, bijtë dhe plagët e shoqërisë. Opinion nga Zef Preçi përse zyrtarët nuk japin dorëheqjen vullnetarisht. Një tjetër shkrim nga Rafael Floqi, avokati i kujt. Ari Peng në Berlin, mineralet shqiptare si u vu në shërbim të tankeve dhe avionëve të Hitlerit gjatë sundimit. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Panorama, do të vijojmë më tej me gazetën Dita. Titulli kryesor i saj: SPAK troket në zemër të pushtetit, prokuroria e posaçme kërkon heqjen e imunitetit të Belinda Ballukut dhe nxjerr urdhër arresti për Ergjys Agasin, njeriu hije i akuzuar për lidhje shumë të afërta me kryeministrin Rama. Aratiset Ergjys Agasi, video e pengmarrjes në celularin e sekuestruar. SPAK urdhër arresti për Ermal Beqirin, kush është biznesmeni, ish ekspert i videos Meta Prifti. Thesare të fshehur, ky është aksi rrugor ku po përdoret tritol për të gjetur florinj. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Dita, vazhdojmë më tej me gazetën Telegraf. Korrupsioni dhe ekonomia, pengesat kryesore të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, titulli kryesor i gazetës Telegraf. SPAK heqe imuniteti për Ballukun dhe 8 flet arreste. Kryeministri Rama te sanksionet, ministri që nuk jep informacion brenda afatit, nuk do të ketë ndjekje penale për gazetarët. Saliani nga Elbasani PD fokusohet tek mobilizimi, jo tek konfliktet e brendshme. Politika po mban peng shoqërinë për interesat personale. Denoncimi në Levan, Salillari po grabit tokat ku kemi jetuar 30 vite me certifikata false për t'i mbushur me panele, po na varrosin të gjallë. Kthetrat e nepotizmit dhe kolapsi i aviacionit shqiptar. Opinione dhe koment: pse leku shqiptar duket i fortë dhe ekonomia e dobët, një shkrim nga Cafo Boga. Një tjetër shkrim nga profesor doktor Qemal Lame, shenja shprese për paqe në Berlin. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Telegraf. Vazhdojmë më tej me gazetën Panorama Sport. Titulli kryesor i saj: Tetova nuk ka 2 pa 3, dua titullin kampion. Trajneri i vitit për të dytin sezon, punë, vazhdimsi dhe mentalitet fituesi. Jimshiti, kemi shanse për në Kupën e Botës, kapiteni i kombëtares shqiptare flet për kuqezinë dhe sfidat e Marsit. Lideri, do t'japim shpirtin në fush, rivalët kanë më shumë eksperiencë. Partizani, Messi për shokët, Humen, goli në derbi më ka ndryshuar. Dinamo, Bregu na kënaq Superkupa, Zabërgja, bala e meritoi. Ishte lojtari, Hoti, vllaznia në mini kriz por i kthehet fuqishëm. Bardhe Blut, Kozi e mbyll me Tiranën, edhe Tola i jep plan të mirën. Ish futbollisti, Rustemi mbron flamurtarin, dominuan të kuqt. Sot Iliria Skënderbeu, disiplina nuk i ndahet Ilirisë, ja klubet që e psuan. Musta, çmimi një motiv, gjithçka për titullin. Itali, Milani në Riyadh me Leao, Napoli trem me Lukakun. Spanjë, Alonso, jemi përmirësuar, por luajmë keq. Vlerësimi, pas topit të artë, Dembele merr dhe The Best 2025. Formula 1, Ferrari braktis SF25, revolucion për makinën e re. Kategoria e 2, Tomori tregon shkeljet dhe 2 standardet me bylljes B. Këto ishin titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme.